Një nga ëndrat më personale të regjisorit është realizimi një filmi të bazuar në përvojat e tij si fëmijë gjatë luftës. Një ide e ndjeshme, e thellë dhe emocionale, të cilën ai shpreson ta sjellë një ditë para publikut. Të menoj herë me bo një film, e kom një ide për cilën unë e kom përjetu gjatë luftës, kam qenë një fëmijë dhe nëse realizoj herë një film, kom dëshirë me realizu idenë teme dhe diçka për përvojës teme, të jetës teme, që kom përjetu gjatë luftës. Edhe pse kam qenë i vogël atëherë, e kam shkruar në krejt, si ide, se që kam ka ndodhur gjatë luftës, dhe nëse kisha bo një film, vete po qasin që kur nisa për këtë sen, nisi edhe zoni më hup, për shkak që është një ndjesie jamja e mbrëmshme, për shkak që ato mune me jetësu vetëm nëse unë realizoj një film, kisha pas qef me realizu atë që kam ka ndodhur gjatë